Ajo që unë nuk isha parashikuar, ishte mobilizimi i votës i natit mlefi të mlefit të shqiptarve nda e diramës. Që kjo mlef eksiston, kjo është vizibël, është e qartë. A u shprej ama? Nuk u shprej, nuk u mobilizua, sepse basha nuk arritit do të mobilizon të këtë votë. Dhe unë besoj që sot, okej, okay, Partia Demokratike dhe, dhe Fronti Opozitar ka ankimuar në në qartë. Unë them që është shumë mirë në një demokraci, e drejta për të ankimuar, për të siguruar transparentës maksimale, me qëllim atë mirëbesimin me spalve duhet jetë e garantuar. Po flasim për të drejten e votës një nga drejta themeltarë. Êshtë një mënyrë elegante për, elegant për nështë nuk e një zxedjet, kur shkonë të nga 12 jetë përthuaj se nuk vëzëj për të thënë nuk e një zxedjet, po jam duke thënë nuk e një zxedjet. Po në kam një problem zxedjet. tjetër me partinë demokratike. Partinë demokratike sot nuk mundet që të pretendoj vjedhjet zxedjeve, përsa ko që komisionerët e saj, kanë vendosë firmën ato procesë verbali dhe kanë certifikuar. Atere, nëse ka pasur vjedhje në numërim, që unë besoj që po ndodhë në gjdo zgjede ka vjedhje, ka tjetërsim votash, edhe ato votat e pavlefshme, një pjesë të tyre mund tjenë uh, të, uh, votimet të cilat mund kenë qenë të kënë qënë të keqë informuara, votuesit nuk kanë kuptuar si kanë votuar, por një pjesë të tyre unë besoj që kanë qënë tjetërsim pra në futur kryqe, Uh, ekstra në ato vënde ku ka pasur kryqe për partit saktuar apo kandidatë të pavarur të si që kemi parë disa pretendime në Tiran nga uh, bojgen a bazi, që që unë mendoj që shumë mirë, po, në një demokraci, duham të shojmë se sa ka fituar dashë e, shumë bukur, hajde hapim kutit, tiri hapim, tiri numërojmë, 300 herë, pëse jo? Në qovë se kjo garanton transparentës dhe personi që ka humbur, pranon humbjen me dignitet dhe thotë, po më këtë drejt, e fitove, bravo të qovë, ti abdorën, për mua është hap pozitiv. Okay. A do të qoj është kjo një taktik, një lëvizje e pëdës vetëm e vetëm për të vonuar dërheqen e bashës, unë dyshoj se po.